Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Pas shumë lutjesh dhe vepra të mira erdhi Bajrami. Gëzuar Kurban Bajramin, Aksa. Gëzuar e ju. Jam shumë e lumtur. Eja të shpërndajmë dhurata dhe shumë dashuri te të afërmit tanë. Kjo është festa jonë dhe ne duhet të kënaqemi. Gëzuar Kurban Bajramin, kjo është për ju. Gëzuar Kurban Bajramin, Zoti ju dhashtë mirësi dhe begati në familjen tuaj. Aksa, sa po kënaqemi, kur shpërndajmë me dashuri, zemra jonë mbushet dhe më shumë. E vërtetë e ju, dhe tani urimi shkon për miqtë e kanalit tonë. Biskotat e arta, paqja, harmonia, dashuria, qofshin mbi ju. Gëzuar Kurban Bajramin, ju duam shumë!